Ne mbetemi tek zhvillimet politike të këtij fund gushti. Dua të ndaj në këtë moment një bisedë dhe përshëndes zonjën Floida Kërpaçi, kryetare e forumit të rinve LRI, e cila na bashkohet nga Jalat. Përshëndes, faleminderit shumë për këto minuta. Denisa, faleminderit dhe juve për ftesën. Është gjithmonë kënaqësi të jemi bashkë edhe në studio, por edhe kështu virtualisht. Patjetër. Zonja Kërpaçi, në fakt u rikthye kampi i LRI-s, ishte dita e parë sepse çelët mbrëm. Tradita vazhdoi për të satin vit, nëse ma kujtoni, dhe sa vite kanë kaluar që nga koha kur vetë ju keni shkuar si ish kampiste e LRI-s në Jal. Tradita vazhdon, këtë vit është viti i 15 që bëhet kampi i Jalës, ku do të thoja më tepër se një kamp është një akademi leadershipi për të rinjtë të reja, të cilët nuk janë vetëm nga Tirana, po janë nga e gjithë Shqipëria. Është një mundësi e jashtëzakonshme për të punuar në ekip, për të përcjellë gjërat më të mira, apo mbi gjitha edhe për ndërtuar një agjendë pune dhe vazhdimësie në muaj që na presim me të rinjtë. Për mua, unë jam angazhuar për herë të parë në kamp në 2012, kështu që tashmë janë bërë shumë vite që jam pjesë e kampit, edhe në fakt bje në natën e hapjes atë po kujtoja, se sa shpejt kanë kaluar vitet, por mbi gjitha, se sa shumë të rinjtë të reja kemi mirëpritur si forum rinor, dhe mbi gjitha se sëmbulli që ne kemi dhënë si forum rinor dhe si parti politike, duke mbështetur të rinë për të bërë pjesë e këshillave bashkiak, për të bërë pjesë e parlamentit të Shqipërisë, kjo duke dëshmuar që për ne të rinë janë në rast të parë të rinë të cilët mund të marrin fatet e vendit të dorë, po mbi gjitha ata janë pjesë e vendimarrjes dhe politikë bërjes. Kështu që këtu jemi edhe sot jemi në natën e dytë, do jem 5 net me një program të goxha aktiv, të ndërthur me trajnime, me diskutime, me ndërtimin e një platforme pune rinore, edhe pa diskutim me misi, me energji edhe me bashkëpunim me njëri tjetrin. Më lejo të qëndroj pak tek dita e parë, sepse ishte dita e kryetarëve të rinj, sipas edhe ngjyrave të Partisë së Lirisë sot. Ka interes, besoj, zonja Kërpaçi, nga radhët e të rinjve, jo vetëm për bregdetin e jugut jalën, i denë rinis për të qenë bashk në këtë fund gushti, por edhe interes nga ana e të rinjve për të bërë pjesë e kësaj partie, politikat e së cilës prej gati dy dekadash që nga krijimi i saj i ka dhënë vend dhe hapësirë të rinjve dhe zërit të tyre. O patjetër që ka interes, madje mund të them që interesi është jashtëzakonisht shumë i shtuar, ka të rinjtë të reja nga gjithë Shqipëria që janë pjesë e këtij kampi rinor, pa diskutim që janë në kontribut, janë të angazhuar apo edhe të rinj. Të rinjt janë këtu edhe janë ata vetë të cilët organizojnë kampin, që nga trajnime, që nga agenda atyre, që nga vazhdimësia, dhe mund them që shoh një interes të shtuar edhe goxha të madh tek të rinjt për të marrë edhe mbi gjitha. E di që të gjithë të rinjt apo dhe statistikat, ne kemi diskutuar dhe bashkë në studio që statistikat janë të tmerrshme të largimit masiv të rinjve, por është edhe një moment ku të rinjt, pa diskutim që duhet të marrin fatet e vendit në dorë, edhe ne si politikanë, por edhe si parti politike, gjithmonë kemi bërë thirrje që t'i mbështesim të rinjt, t'i japim hapësira të rinjve, po mbi gjitha të ndërtojmë bashkë me të rinjt atë të ardhme, atë që ata duan këtu në Shqipëri dhe në vendin tonë. Kështu që prandaj jemi këtu me ta, për te asaj që ju përmendët që pa diskutim bregdeti, atë koha e mirë jep një energji pozitive, po mbi gjitha kemi si qëllim të socializohemi, të qëndrojmë më shumë kohë me njëri tjetrin, të njihemi edhe më shumë me njëri tjetrin dhe mbi gjitha të ndërtojmë atë platformë edhe atë agjendë rinore politike që në vazhdimësi të mbështesi dhe të përkrajë edhe më shumë të rinj, edhe më shumë vajzat e djem të rinj, por edhe të ndërtoj platforma që të rinj ta gjejnë veten të angazhuar, të shprehin talentet e tyre, edhe të ndërtojnë ato platforma që ata duan për të pasur më shumë shpresë dhe më shumë besim në vendin tonë dhe për të ardhmen tonë këtu. Po fatkeqësisht ne e dimë shumë mirë që me këtë qeveri si që është, me këtë kryeministë që është, me këtë qeveri që kemi sot, të rinjt janë të nënçmuar, të rinjt nuk mbështeten, edhe prandaj edhe çdo raport tregon se si vendi jon po mban vendin e parë për sa i përket emigrimit dhe largimit masiv të rinjve. Zoja Kërpaçi, ju jeni shembull se Partia e Lirisë, dhe këtu flas në emrin tuaj, se si Partia e Lirisë mund të jetë ish LSI-a, mund të jetë një hapësirë për të rinë në politikë, nga deputete sot në nënkryetare të partisë. Sa vend ka sot politika shqiptare për të rinë, dhe këtu them se sa shembull janë ata veteranët e politikës së Tiranës, apo çfarë shembull janë për të rinë? Po prandaj un faktikisht këtë theksova edhe dje në fjalën time që Partia e Lirisë sot dhe LSI-a dje
në fakt kanë shënuar historinë për vendin tonë edhe për të rinë dhe për të reja, sepse kanë dhënë hapësira të jashtëzakonshme në një kohë kur nuk mendohej se të rinjt mund të ishin pjesë e Parlamentit të Shqipërisë, mund të themi që ka qenë një tabu apo për më tepër për të qenë pjesë e këshillave bashkiake. Sot këtu në kamp ka shumë të rinj që janë pjesë e Këshillit Bashkiak të Durrësit, e Këshillit Bashkiak të Korçës, e Këshillit Bashkiak të Tropojës, të rinj të cilët vinë nga Vlora, të rinj të cilët vinë nga Forumi Rinor, por mbi gjitha janë të rinj të cilët e duan vendin, i duan qytetet e tyre nga ata vinë, mbi gjitha janë kontributor të jashtëzakonshëm për komunitetet e tyre dhe do të jetë një zë jashtëzakonshëm aty ku ata përfaqësojnë. Këshilli Bashkiak apo më tutje edhe në parlament. Që mendoj që Partia e Lirisë në këtë aspekt ka dëshmuar dhe ka treguar se i vlerëson të rinjt, i mbështet të rinjt, por mbi gjitha i bën pjesë të rinjt të vendimarrjes. Dhe në fakt këtë duhet të tregoj politika dhe këtë duhet të tregoj edhe leadershipin politik që të rinjt nuk janë vetëm një numër për një karrige, por të rinjt duhet vlerësohen dhe duhet bëhen pjesë të vendimarrjes për të folur, për të kontribuar dhe për të ndërtuar agjenda rinore për të mbështetur të rinjt edhe në këtë, sidomos në këtë situatë ku ndodhet vendi sot që largimi masiv tashmë është bërë një trend dhe ka marrë një rrugë të pandalshme. Duhet më shumë se sa kur të angazhohemi me sa më shumë të rinj dhe të reja, pavarësisht bindjeve nga janë apo si janë, po ne duhet bëhemi bashkë për vendin edhe për të kontribuar që të gjithë ata që kanë ikur të rithehen edhe bashkë të ndërtojmë atë Shqipëri që i ka të gjitha mundësitë për të bërë, po fatkeqësisht drejtohet nga një qeveri e cila nuk e ka as mision, nuk e ka as punën e saj të përditshme, punoj për shqiptarë dhe punoj për Shqipërinë. Pak minuta në vazhdim, dua t'ju pyes për Partinë e Lirisë në shtatore në vim, edhe pse nuk e di politika dhe jala sa mund të shkojmë bashkë. Megjithatë, meqense ju e përmendët pak më parë fjalën tuaj para tërimeve të LRI-së një ditë më parë, unë shkurtimisht e dëgjova por theksin ju e vu tek detyrat, por edhe agjenda e së ardhmes. Dhe këtu dua të ndalem. Në fakt tek agjenda e Partisë së Lirisë, meqense jemi edhe në prag shtatorit, të nisjes së një sezoni politik të ri, të gjatë dhe me jo pak sfida, sidomos për opozitën. Si e gjen Partinë e Lirisë ky shtator në fakt dhe kush mbetet kauza kryesore në Partinë e Lirisë në opozitë, përsëri inceneratorët, konçensioni, sterilizimi, Tarben Ahmetaj, çështja me Goni Gal, cila prej tyre do të ketë fokusin tuaj? Partia e Lirisë në çdo çështje që ka ngritur ka pasur vetëm një fokus, dhe ajo është shqiptarët, Shqipëria, për ne janë të parët dhe nuk vëmë asgjë tjetër mbi interesin e familjeve shqiptare edhe për të ardhmen tonë. Kështu që fokusi jo kjo do tjetë një aksion i cili do të ndikoj për Shqipërinë, do të ndikoj për familjet shqiptare dhe pa diskutim që do të vazhdojmë aksionin si që kemi bërë me prova, me fakte, çdo gjë aty për të treguar shqiptarëve se ne jemi këtu për të pa diskutim për të treguar të vërtetën, por edhe për të denoncuar me fakte dhe me prova. Shtatori pak ditë duhen edhe na vjen, kështu që dhe ju do të vjeni në dieni pa diskutim të aksionit, por mos harrojmë që aksioni jonë është gjithmonë në suport të kauzave të familjeve shqiptare, të ekonomisë, të arsimit më të mirë, të një rinie që të qëndrojë në Shqipëri, kështu që në raport të gjitha këtyre gjërave ne do bëjmë çdo të jetë e mundur që të përfaqësojmë sa më denjësisht shqiptarët, por mbi gjitha edhe për qenë zëri i tyre në Këshillat Bashkiak, në Parlament, kudo që shqiptarët na kanë besuar, edhe kudo që ne kemi mundësi për t'i përfaqësuar ata, sepse kjo është edhe detyra jonë, por mbi gjitha ky është edhe misioni i Partisë së Lirisë. Është një parti e njerëzve, është një parti që e mban fjalën, por është mbi gjitha një parti e cila do të përfaqësojë familjet shqiptare, do të flasë për familjet shqiptare dhe do të ngrejë alternativat e dhura për t'i dhënë zgjidhje familjeve shqiptare. Është diskutuar apo është presuar zonja Kërpaçi për një ide për cilën u fol gjatë përgjatë të gjithë verës, gati për mundësinë e zgjidhjeve të parakoshme parlamentare, sepse zoti Rama është huajti çdo opsion, çdo mundësi, duke i quajtur thjesht thashë theme të çadrave të plazhit. Ai shkon për shtat Partisë së Lirisë për shembull, nëse ju pyes apo opozitës bashkë për çfarë zgjidhje parakoshme mund për çfarë do lloj aksioni që mund ndodhi në muajin e vim, pa diskutim që Partia e Lirisë, po mbi gjitha dhe opozita e bashkuar, pa diskutim që është aty për të dalë edhe për mbi gjitha për të përfaqësuar qytetarët edhe për të bërë më të mirën për ta, sepse mendoj që të gjithë duan ndryshimin dhe duan sa më shpejt. Dakor, dhe e fundit, a mund të flasim për reorganizim të Partisë së Lirisë në javët në vijim me rikthimin në Tiranë? Sigurisht, meqense si opozita, Partia Demokratike, por edhe majoranca pritet që ta nisin shtatorin, njëra me mbledhjen e kuvendit kombëtar dhe tjetra me asamblenë e përgjithshme, Partia e Lirisë?
organizimi dhe aksioni është një pikë fort për partinë dhe ka qenë gjithmonë për partinë e Lirisë, por edhe për forumin torinor, për çdo aksion të mëtejshëm që do të jetë apo çdo diskutim të mëtejshëm, pa diskutim që do të vijeni edhe juve në dieni edhe do të jemi hapas hapi të sinkronizuar. Dakor, zonja Kërpaçi, faleminderit shumë për kohën, për këto minuta dhe do të ndjekim në 4 ditët e mbetura të kampit të rinve. Në jal. Faleminderit shumë kënaqësi edhe për mua edhe dëgjojmë.